Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 12, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. Ministri për rindërtimin Arben Ahmetaj thot se nga konferenca e donatorëve që do të mbahet nesër në Bruksel, qeveria shqiptare pret që të mblidhen 300 deri 350 milion euro. Në një intervistë të dhënë për televizionin Klan, ministri thot se nëse shifra do të jetë më ulët, kjo do të sillte shumë vështirësi për zbatimin në kohë të planeve të qeverisë. Nëse ne angazhojmë nesër diçka midis 300 milion dhe në 350 milion euro, nëse nuk ka bërë ndonjë magji kryeministri, le ta themi me turin e vet, pra natyrshëm do shkonte tek 300-350 milion euro, ku raporti midis granteve dhe kredive do të ishte diçka tek 70-80 milion euro vin grante dhe pjesa tjetër vin kredi të buta që janë të domosdoshme për rindërtimin. Nëse do të ishte një shifër poshtë 300-350 milion euro e kombinuar grant kredi, atëherë ne do të gjendeshim përballë një vështirësie serioze financiare për të përballuar në kohën që ne duam gjithë pasojat e tërmetit. Ndryshe, skenari do të ishte pastaj shumë afatgjatë. Më të zgjeruar intervistën me ministrin Arben Ahmetaj do të keni mundësi që të ndiqni në edicionin e lajmeve të orës 15:30 në televizionin Klan. Ndërkohë, 4 muaj pas vetos kundër hapjes negociatave me Tiranën dhe Shkupin, presidenti francez Emmanuel Macron thotë se është pro çështjes dhe çeljes së negociatave nëse Komisioni Evropian do të bëjë një vlerësim pozitiv për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Kryeministri Rama e ka cilësuar këtë qëndrim si një sinjal pozitiv dhe thekson se vendimi nuk varet nga Shqipëria. Miratimi i metodologjisë së re të zgjerimit e ka qetësuar Francën për sa i përket hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. 4 muaj më parë, presidenti Emmanuel Macron votoi kundër rekomandimit të Komisionit Evropian për të çelur negociatat me 2 vendet, duke vënë theksin tek nevoja e ndryshimit të rregullave që Brukseli kishte vendosur për zgjerimin. Ne duhet të reformojmë procesin në mënyrë që të ketë dallime me atë që ishte më përpara. Por pas miratimit të rregullave të reja, shefi Elizes tha nga konferenca për sigurinë në Mynih se Franca do të jap votën e saj nëse raporti i Komisionit Evropian del me vlerësime pozitive. En Albanie, en Macédoine du Nord, sur les sujets. Ne duhet të shohim se çfarë do të thotë Komisioni sa u përket përparimeve të pritura nga Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut për këtë çështje. Në varësi të kësaj, nëse rezultatet janë pozitive dhe krijohet besim, atëherë ne jemi pro hapjes së negociatave. Të qëndrim të ri të Francës, kryeministri Rama e sheh si një sinjal pozitiv, por thotë se nuk ka vend për iluzione, pasi ky proces sipas tij nuk varet vetëm nga Shqipëria. Është një sinjal pozitiv, megjithatë unë dëshiroj që t'ju them të gjithëve që nuk kemi pse e ushqejmë veten me iluzione dhe me dëshira të skajshme, edhe pse shumë legjitime, sepse kjo gjë nuk varet nga ne, dhe le të presim me durim, ndërkohë që të vazhdojmë të punojmë me këmbgulje me durim për të realizuar gjërat ashtu siç të realizonin nëse do ishin hapur negociatat. Në tetor të vitit kaluar, presidenti Macron i qëndroi deri në fund idesë së tij për të mos e vazhduar procesin e zgjerimit derisa të reformohet Bashkimi Evropian. I vënë në qendër të kritikave për votën kundër, Macroni nuk la pa ironizuar edhe vendet anëtare që mbështeten hapjen e negociatave. Sepse të gjithë ata që thonë le të hapen negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, vetëm pas disa sekondash thon kujdes. Sepse ata nuk do të jenë në gjendje të integrohen as për 10 apo 15 vite. Kjo nuk është e arsyeshme. Kjo do të thotë të tallesh me njerëzit dhe kjo është hipokrizia kolektive ku jetojmë. Ky qëndrim i ri i Macronit vjen përpara samitit të Zagrebit, ku Tirana e Shkupi shpresojnë të marrin një përgjigje pozitive për negociatat. Në samitin e 18 tetorit të vitit kaluar, krahas Francës kundër hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian, votuan edhe Holanda e Danimarka.
Paketa anti-KÇK është sulmuar ashpër nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Kreu i shtetit e cilëson atë si pjesë të një grushti shteti dhe si marrje të parave të shqiptarëve për t'u dhënë një grushti njerëzish. Presidenti Ilir Meta ka sulmuar ashpër paketën anti-KÇK të miratuar nga qeveria pak ditë më parë së bashku me ligjin special për masat pasurore ndaj krimit organizuar. Përmes një postimi në rrjetet sociale, kreu i shtetit thotë se kjo nismë e mazhorancës është antikushtetuese dhe pjesë e një grushti shteti që do të finalizohet me marrje nën kontroll të gjykatës kushtetuese. Qëllimi i kësaj nisme sipas tij është marrja e parave dhe pronave shqiptarëve dhe dhënia e tyre një grushti njerëzish. Në shtetin e PPP, polici, parti, propagandë, nuk ekzistojnë as direktivat e BE, as marrëveshja e stabilizim asocimit, as konventat ndërkombëtare, se kriteret e Kopenhagenit nuk i kujton më njeri që kur u mbyll ambasada daneze këtu, në shtetin e PPP, polici, parti e propagandë, ekziston vetëm grushti i shtetit dhe shpopullimi i vendit, me miratim në pabesi të plotë të ligjit antikushtetues të krye KÇK-s, një ditë para mbërritjes në Tiranë të Komisionit të Venecias, të thirrur nga vetë kuvendi një partijak, nuk kanë më vlerë as thirrjet ndiq parat, se tashmë parat, pronat, çdo pasuri dhe të drejtat e shqiptarëve do të përqendrohen në një grusht të vetëm, fal grushtit të shtetit që finalizohet me shndërrimin e gjykatës kushtetuese në polici kushtetuese të shtetit të PPP. Nisma e qeverisë është përshëndetur nga ambasadat e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian në Tiranë, që kanë vlerësuar ndjekjen e parave të krimit të organizuar, por duke nënvizuar se po e monitorojnë ngushtësisht zbatimin e saj. Subjekti anti-KÇK-s do të jenë të gjithë të dënuarit apo të akuzuarit për krim të organizuar, apo grupe të tjera kriminale dhe terroriste, si dhe për trafiqe e krime të tjera të rënda. Pasuritë e sekuestruara do të kalojnë në administrim të shtetit. Deri tani operacioni Forca e Ligjit ka dorëzuar në SPAK 23 dosje. Në cilësinë e kreut të misionit OSBE-s, kryeministri Rama u ka kërkuar vendeve antare të kontribuojnë me fonde për zgjidhjen e problemeve të Ukrainës. Në cilësinë e kreut të OSBE-s nga konferenca e sigurisë në Munich, kryeministri Rama u ka kërkuar vendeve antare të kontribuojnë në zgjidhjen e problemeve të krijuara nga konflikti në Ukrainë. I u bëj thirrje të gjitha vendeve të mbështesin ata njerëz që jetojnë në atë fer, nuk do të kushtojë malje me para, por disa kontribute shtesë nga vendet e OSBE-s, në mënyrë që të garantohet që askush të mos vazhdojë të luajë e të krijojë këto incidente. Përsa kur Rusia do të jetojë me frikën e të qenurit e rrethuar nga NATO, BE të jetë e mbytur në këtë rreth, nuk do të ketë një zgjidhje përfundimtare, gjërat nuk do të përmirësohen. Kryeministri Rama shigjetoi edhe presidentin Emmanuel Macron, i cili ishte i pranishëm në konferencë, teksa solli në vëmendje incidentin e ndodhur në Paris në nisje të ndeshjes Shqipëri-Francë. Kur Shqipëria luajti futboll në Paris, i vun himnin e Andorrës, të gjithë u çuditën, pastaj francezët e kuptuan që kishin bërë gabim dhe i kërkuan ndjes Armenisë që kishin vënë himnin e gabuar, kështu që faleminderit, por ka dhe më keq. Në kuadër të konferencës mbi sigurinë në Munich të Gjermanisë, kreu i qeverisë u takua edhe me presidentin e Moldavisë, kryeministrin e Gjeorgjisë si dhe sekretarin e përgjithshëm të OSBE-s Thomas Greminger. Këto takime, sikundër tha edhe kryeministri, i shërbyen për vendosjen e kontakteve për konferencën e donatorëve që pritet të mbahet ditën e hënë në Bruksel. Dërsa presidenti Gjerman Frank-Walter Steinmeier ka kritikuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rusinë dhe Kinën se po rrezikojnë rendin botëror me politikat e tyre egoiste. Por sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo nuk i pranoi kritikat e bëra në konferencën e sigurisë në Munich. Në fjalimin hapës të konferencës së Munichut, presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier kritikoi hapur Shtetet e Bashkuara, Rusinë dhe Kinën. Tre vendet, tha ai, po vënë në rrezik rendin botëror duke parë ngushtësisht veten e tyre. Secili vend duhet të shohë vetë se ku mbetet e të vendosë interesat e tij mbi gjithë të tjerët. Kjo është deviza e presidentit amerikan Donald Trump, tha ai. Rusinë e akuzoi për aneksim të Krimes duke shkelur të drejtën ndërkombëtare. Ajo shprehse që nga ajo kohë në kufit e Europës u ndon pasiguri dhe paparashikueshmëri. Kinën e akuzoi për qëndrime të dyfishta duke thënë se ajo e pranon të drejtën ndërkombëtare vetëm në mënyrë selektive, jo aty ku bie ndesh me interesat e veta. Presidenti gjerman megjithatë e vlerësoi bashkëpunimin transatlantik, edhe pse ka shprehur rezerva për rolin e Amerikës, por sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo e kundërshtoi.
Ai nuk i pranoi kritikat për tërheqjen amerikane nga skena globale, duke thënë se deklaratat për vdekje të Aleancës Transatlantike janë teje të egzageruara. Për Gjermaninë, problemi është gara nukleare e rinisur mes Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë, pasi ajo do të krijojë më shumë pasiguri dhe më shumë rreziqe për situatën e brishtë të stabilitetit nuklear. Do të flasim tani për të tjera zhvillime, kështu një pako e dyshimt poshtë automjetit të administratorit të klubit të vllaznisë Suat Lici ka alarmuar policinë e Shkodrës gjatë mëngjesit sotëm. Pakoja e mbështjell me letër natriban është pikasur nga vet Lici, i cili ka njoftuar policinë. Zona rreth makinës është rrethuar nga policia dhe pritet që të bëhet çaktivizimi i saj dhe për këtë të mbrijnë edhe trupa xheniere nga Tirana. Janë ende të paqarta motivet e këtij akti, vet Lici u tha mediave se nuk ka pasur asnjë konflikt personal dhe se dyshonte që ngjarja të lidhet me detyrën e tij. Flasim tani për koronavirusin. Analizat për këtë virus mund të kryen edhe në vendin tonë. Kështu Ministria e Shëndetësisë ka theksuar se janë të gjitha kapacitetet e nevojshme, duke deklaruar se nuk ka asnjë rast të prekuri me këtë virus. Analiza e plotë e koronavirusit do të kryhet në Institutin e Shëndetit Publik. Nëse më parë ato dërgoheshin në një laborator referencë jashtë vendit, tashmë kjo analizë kryhet në Shqipëri. Teksa inspektoi laboratorin e Institutit të Shëndetit Publik, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se analiza vjen në kuadër të përforcimit dhe rritjes së kapaciteteve për zbulueshmërinë e koronavirusit. Deri përpara pak ditësh ne kryenim koronavirusin pra si një analizë brenda Institutit të Shëndetit Publik dhe na duhej 24 orë deri në 48 orë për të marrë një konfirmim. Sot kemi një laborator të njohur nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, kemi mundësinë që ta kryejmë edhe këtë analizë pranë Institutit të Shëndetit Publik. Sipas Manastirliut, përballë këtij rreziku global janë gati edhe planet e reagimit sipas shkallës së rrezikshmërisë. 2 shteta kinezë dhe 4 shqiptarë janë nënshtruar analizave si të dyshuar për koronavirus. Deri tani në vendin tonë nuk është konfirmuar asnjë rast si mbartës i këtij virusi. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopset e serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Nisma Thurje kërkon sistem të ri zgjedhor dhe ndryshime kushtetuese. Në një aktivitet të veçantë të zhvilluar në Pallatin e Kongreseve, kjo nismë ka shpalosur kërkesat e saj dhe drejtuesit kanë theksuar se ato synojnë dhënien e mundësisë për qytetarët për të zgjedhur deputetët e tyre në parlament dhe jo të përcaktohen nga krerët e partive. Ata kërkojnë proporcional kombëtar me listat hapura, duke bërë thirrje për solidaritet ndaj padrejtësive të kësaj klase politike. Nisma Thurje ka depozituar në kuvend në muajin janar dhe projekt ligjin për ndryshimin e sistemit zgjedhor me 50.000 firma të qytetarëve që u mbështetën nga disa deputet të opozitës parlamentare. Do të flasim tani për një stuhi të fuqishme që ka përfshirë Britaninë e Madhe dhe që ka shkaktuar 2 viktima deri më tani. Kanë qenë të shumta përmbytjet, por edhe vonesat në transportin ajror dhe atë hekurudhor. Përmbytje të mëdha si në këto pamje përfshin disa qytete të Walesit dhe jugut të Skocisë, pasi rajonet perëndimore dhe ato veriore të Britanisë së Madhe u goditën nga stuhia e fuqishme Dennis. 2 persona humbën jetën nga shirat e rëmbyer dhe erat e fuqishme me shpejtësi gati 100 km/h. Autoritetet angazhuan ushtrinë për të ardhur në ndihmë banorëve të zonave për të evakuuar nga banesat e përmbytura. Forcat armatosura vendosin edhe thas me rër për të parandaluar avancimin e ujrave. Mbi 50.000 pasagjerë u prekën nga vonesat dhe anulimet e fluturimeve të avionëve në aeroportet e zonave të goditura nga stuhia. Vonesa pati edhe në transportin hekurudhor. Rreshtet e dendura detyruan autoritetet të bllokonin edhe shumë rrugë automobilistike. Kjo është stuhia e dytë që godet Britaninë e Madhe brenda pak ditëve pas Kiarës, që la të vdekur 2 persona, por edhe dëme të konsiderueshme materiale në shtetet veriore dhe qendrore të Europës.
Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmesh. Bashk do të kemi një tjetër takim në orën 15:30. Deri atëherë mirupafshim.